Përshëndetje nga Urez Veleshja, të jam përgjitë e mja për After Party. E verdhë. Absolutisht seksi, sepse nuk ka inteligjente. Shka pyetje më i vajzë, po kush është ai që do të rrinë single? Ishte pa kuptim fare dhe unë bëra sikur u mendova. Po sigurisht i thjesht në liris. Martes, jemi shqiptarë, akoma nuk jemi bërë, le të themi, anglezë. Që qohem një ditë, mbas 20 vjetëve dhe gjejmë gruan që ka lënë një shëndim. Faleminderit për këto vite që jetuam bashkë, lam të mirë. Në të kundërt, këtu në Shqipëri ne nuk e konceptojmë dot. Absolutisht tradicionale. Ti kujton se e ke bërë me spes, po nëse ke karrierë do kesh dhe lidhje perfekte. Sepse ti kur ke zgjidhur karrierën dhe karriera është gjithmonë shumë e vështirë për të arritur, sepse është ti e di më mirë sot. Është me brylla, është me sepse siç dihet shumë mirë në çdo vend të botës, të mirin, të aftin, karrieristin ose le të themi talentin, le të thuash, le të themi që i fusin brylla sepse nuk e kanë atë nivel dhe nëse vjen dikush që është më lart, do në vlerësojnë këta. Kështu që është si puna e saj që tre goca janë tre yje, gjithmonë kanë një vajzë e cila është më pak e bukur se ato, që të bie në sy të tjerat. Me shokët dhe shoqet e lagjës gjithë bashkë, po sigurisht që dushi bëhet vetëm, është më të shion më shumë. Sepse vetëm mund të flasësh dhe me vetën, kurse kur je me partnerin duhet mesh me partnerin, se thotë më fërko pak shpinën. Ti me zi lanë tënë dhe të lash asaj, më thua. Të dyja bashkë letë jenë, vetëm që të ketë skandal, se po pati skandal, si për mirë, si për keqë, të paktën në Ballkanë, ti jenë në Në fakt, jeta private unë adhuroj që të kisha jetë private, pavarësisht se shumë njerëz më thonë, i gara u bërë tjetër të tërë, të tërë, sepse dihet, por sigurisht jeta private shumë e mirë është, e mbretëmushme. Po, dashurime për qafime, kur je varet se me këje, se do përfundosh kjo e para, gjithmonë. Me zi prep, pregatit një vit dhe kur vjen puna, 4 minuta. Dhe ato i thua, ha, si du duga, si s'ke që bënë, për të dugur më... Kripa të djek s'qetullat në fakt të themi të drejtën, të gjithë në malë është më mirë. Të më gjej me një grua edhe me një fëmi shumë të shëndetshëm. 3.5 kg. Aktori më i mirë shqiptar është Roland Rebicka për mua. Është, le të themi, pavarësisht syrit, si është parë, si është trajtuar, apo se si është sa është vlerësuar, po çfarë ka Mr. Bean më shumë se sa Roland Rebicka. Këtë e them me plot gojën. Dhe për flas për komedinë, ndërsa për pjesën le të themi që domethënë ato më serioze është Robert Ndrenika, absolutisht është. Janë dhe të tjerë, Timo Flokë etj etj, por po themi Robert Ndrenika që domethënë nëse këta do të ishin në Hollywood, më beso, të gjithë këta emrat që ne njohim, nga Johnny Depp e deri ke Leonardo DiCaprio, do t'i kishin sfumuar dhe do kishin pasur një zë dhe një emër që nuk besoj se e kanë këta që përmenda, nga De Niro dhe deri ke Pacino, sepse janë më të mirët. Por çdo artist në Shqipëri vlerësimin e ka pasur le të themi zero, edhe atë 10% që ka pasur e ka pasur mbrazë vdekjes, gjë që më vjen vërtet të plas, të ulëras, nuk di çfarë të them, domethënë, meqense më thet për aktor, do të them të këngëtar, që është doktor Flori, që është një nga nuk di çfarë të them, domethënë, ai vazhdon të jetë për mua, domethënë një këngëtar që bota do ta kisha adhuruar, po
vlerësimi gjelë gjithmonë për të dëshiruar, sepse artistët këtu nuk vlenë, vlenë vetëm ditën e fushatës dhe është vërtet për të ardhur keq, por gjithmonë kemi qenë pjesë e rrezikuar, përmend këtu dhe Koçën Devolin, i cili le të themi unë kam patriotin tim, ai ishte nga Kuçova, dhe unë nga Kuçova dhe Koçën Devolin i cili u largua nga ne me koronavirusin, janë artistë që provoni, tentoni t'i krahasoni me dikën nëpër botë dhe do thoni o Zot. Këto që bën këta artistë janë këtu nga Koçë dhe këta që përmendën, thuash nuk i arrin dot ata. Për këtë gjë jam krenar. Dhe sigurisht edhe unë jam pjesë të gjithë artistëve të tjerë dhe ne do ikim një ditë, por do doja shumë që ky vend që prodhon dhe ka këto talente kaq të mëdha dhe nuk di, domethënë mirë shfrytëzojeni sepse vetëm nëpërmjet të artit, artistëve do të mund ta lartësoni këtë vend përveç bukurive që ne kemi, sepse pjesa tjetër është ullum. Ju them se ju dua shumë të gjithëve, absolutisht imitimi është imitimi juaj. Pse pikërisht imitoheni ju? Sepse ju jeni dikushi. Ju keni bërë një emër, ju keni bërë le të themi ju keni bërë arta, nuk e di politika, nuk e di të mirë në vendin tonë, sepse ky vend është dhe fundja dhe politikan ka që ka politikan të mirë absolutisht nuk ta mohojmë. Ka njerëz të ndershëm, po pavarësisht ta janë pak, janë gati diku ke 2%. Por sa për këtë pjesës tjetër të artistëve që kam imituar, absolutisht është dashamirëse dhe madje i falenderoj të gjithë për punën dhe kontributin që kanë dhënë për vendin e tyre pa asnjë mbështetje apo mbështetje financiare apo morale nga pushteti. Gjë që e kanë kryesor, e kanë për detyrë këta. Është drejtori i shkollës që kam bërë në atë dhe Kles Takovi që kam ndërtuar me Timo Flokun në Akademinë e Arteve në shkollën e lartë. Të dyja janë shumë të mira, nuk mund të ndaj dot, këto janë pyetje që të vëmë në siklet dhe le të bëjmë një lajm në portal. Renata Caci. Dhe më mbrapa Delinda Disha. Dhe një herë përgjigjen Delinda Disha dhe më mbrapa Renata Caci. Në autostradë, në buzë autostradës, Tiranë, Vlorë. Zemër, të kam shumë gjanë, je shumë e mirë. Sa do të dua unë, po nuk e deshe vetën, unë prapë 1% dashurie kam nga një njeriu që nuk ka lidhje me mishërisht me mua, kështu që duaj vetën më shumë. Gjithë shqiptarët, dua t'ju uroj, ne jemi shumë të mirë të gjithë, le ta duam këtë vend, sepse ky vend është jonë. Ju lutem mos i shikoni politikanët sikur e kanë ata këtë vend dhe le ta shkatërroj vendin tonë. Ky është vendi jonë. Ky është vendi jonë që ne lindëm, u rritëm dhe këtu do vdesim. Dhe madje këtu do varrosemi në këtë tokë. Kështu që për sa kohë ne jemi bil shqiponjash, ne duhet ta duam vendin tonë. Ju përshëndes të gjithëve në kanalin e Luanës në YouTube.